Shoqata e historianëve shqiptar të Maqedonisë në bashkëpunim me komunën e Çajrit sot organizoi akademi përkujtimore me rastin e 100 vjetorit të kryeritjes antiserbe të shtatorit. Referatin kryesor në emër të shoqatës e mbajti profesor doktor Nebi Dervishi, i cili theksoi se gjendja shumë e rëndë e popullatës shqiptare nën regjimin e ri serb në vitin 1913 bëri që të organizohet kryeritja e shtatorit. Ajo kishte shtrirje të gjerë nga Ohri deri në Prizren dhe afërsi të Shkupit. Kryengrisit që ishin mbi 12.000 vet u përkran edhe nga qetat bulgare. Shtypja e kryengritjes u shoqërua me teror të egër kundër vendbanimeve shqiptare të Ohrit, Strugës, Kërçovës, Lostivarit, Prilepit e tjerë, ku dogjën qindra fshatra shqiptare. A i po ashtu theksoj tendensat e qarqeve të caktuara serbe dhe maqedonase për shtrembrimin e kësaj pjesit të historisë, duke u marrë me të dhëna jo shkencore.